Pse kemi neve Posso dire che amo dhe nuk kemi 115.000 këngë të tjera? Unë Francesco Gabanit i kam një borxh në fakt në mënyrë figurative, sepse e kam paragjykuar shumë kur fitoi Sanremon vitën përpara, edhe se do më pëlqente ta kisha fituar Malmeta, të drejtën. Mendoj që kënga e Ermalit ishte më e arritur. Po Occidentalis Karma ka qenë një këngë që kur doli mua më duk pak si mendje madhe, pak si e pakuptueshme, pak si rumpall, të drejtën, dhe Francesco gjithashtu në mënyrën se interpretonte. Kur yra pak më thellë rastësisht të dëgjoja këngë të tjera të Gabanit, thash, okay, mirë të bëhet se kështu është kur nxitohesh. Ai ishte komplet zbulim, sepse një pjesë të mirë të këngëve që krijon i ka totalisht me qasje shpirtërore, mistike, sociale, por sociale në përmbajtje të thellë, në përmbajtje shpirtërore. Domethënë e përdor zhanrin e këngës pikërisht për transmetuar dije të cilat bota moderne i ignoron ose maksimumi i cilëson si thjesht interesante. Gabani e merr seriozisht atë punë dhe një nga këngët tipike që tregon se çfarë zemre ka ideal edhe çfarë bot kuptimi ka është pikërisht ajo këngë që kam dërguar.